Kryeu i Partisë së Lirisë Ilir Meta komentoi sot për implementimin e fazës së dytë të hartës së regjisorë. Me mbylljen e disa gjykatave të shkallës së parë, sipas tij reforma po shkatron aksesin e qytetarëve për drejtësi, po shton zvarritjen burokracisë dhe kostot. Doja të tërheqja vëmendjen tuaj për tre çështje të rëndësishme. Së pari, për lajmin tjetër shumë të rëndë dhe të papranueshëm, që si rezultati i Ramaformës, pra i zbatimit antikushtetues të reformës në drejtësi, nga sot janë disa 10.000 mijëra dhe 100.000 mijëra qytetarë, të cilë do t'ju hiqet mundësia e drejtanishme për të ndjekur çështjet e tyre në gjykata dhe në prokurori. Meta sulmoi edhe VIP-at shqiptar që kanë mbështetur Velijën në këtë periudhë fushatë elektorale, duke cilësuar si persona të korruptuar. Konkluzioni është i qartë. Të gjitha paratë shkojnë për paga, për propagandë, për qefe dhe për ahengje dhe për deklarata VIP-ash, të cilët janë përfituesit më të mëdhenj nga taksat që paguajnë qytetarët e Tiranës në shkëmbim të deklaratave të tyre për të mbështetur përsëri kryetarin e komanduar. Kryeministri Rama ditën e sotme është ndalur në qarkun e Elbasanit dhe ka zhvilluar takime me qytetarët në Belç dhe Cerik në kuadër të zgjedhjeve të 14 majit. Nga Belçi Rama ironizoi Luciano Bocin, për të cilin tha se është i vetmi kandidat në historinë e zgjedhjeve në botë që frymos një kontratë për të cilë 400 milion investime në Elbasan nga një kompani që nuk figuron as gjikundi. Firmosi një kontratë, kontrata e parë dhe e fundit në historinë e zgjedhjeve në botë, jo në Shqipëri, ku një kandidat firmos me statusin kryetari i ri i bashkisë. Nuk ka kryetari i ri, kryetari i vjetër, oj e kryetari, os je kryetari. Ky firmosi kryetari i ri i bashkisë. Për cilë 400 milion investime në Elbasan me një konsulent nga Bari, që nuk figuron as gjikundi. Ndërkohë, nga Cerriku, kryeministri shtoi se nuk ka ndryshuar në të gjithë historikun e vet, se ka ndryshuar në këto 4 vite. Më vjen shumë mirë po ashtu që në këtë fushat, në të gjitha ndalesat, është hera e parë që nuk flasim pothuajse fare për ujin e pishëm. Jo se ka mbaruar gjithë projekti i madh i ujit të pishëm në të gjithë Shqipërinë, por sepse sot fal kryetarëve të bashkisë së Partisë Socialiste dhe fal mbështetjes së palëkundur qeverisë. Rusia përmes Serbisë të vazhdoi që të krijojë destabilizimin në Kosovë, thekson diplomati Avnis Spahiu. Spahiu shton se nocioni luftës hibride ka lindur dhe është përhapur nga Kremlini. Rusia do të vazhdoi edhe me tutje përmes Serbisë që të krijojë destabilizimin në Kosovë. Kjo po ndodh edhe përmes përdorimit të propagandës së asaj fushate dezinformuese dhe aspektet e tjera që të krijojnë situata të pasigurt, thekson Spahiu. Ish ambasadori i parë i Kosovës në Washington pohon se Rusia vazhdon të bërë përpjekje për të shkaktuar jo stabilitet në vendet e Ballkanit. Pjesë e kësaj lufte hibride moderne që organizon dhe gjatë tërkohës, Rusia ka bërë përpjekje dhe vazhdon të bëjë që të shkaktojë jo stabilitet në vendet e Ballkanit, pasi që po flasim për Ballkanin, pohon ai. Po ashtu sipas Spahiut, shtëpia e bardhë po bën përpjekje që të riorientoj Serbinë drejt bashkimit evropian dhe shteteve të bashkuara të Amerikës. Kryediplomati serbi Vica Dacis tha se Bosnia duhet të deklarojë nëse e një apo jo Kosovën dhe pyeti pse Republika Srpska nuk do të kishte të drejtë të bëhet shtet më vete. Nëse Kosova, e cila është pjesë e Serbisë, ka të drejtë. Nëse Kosova ka të drejtë të bëhet shtet, e cila është pjesë e Serbisë, atëherë pse për shembull Republika Srpska nuk do të kishte të drejtë të bëhet shtet më vete? E shihni se ata janë në lojë të standardeve dyfishta. Këtë deklaratë skandaloze të Dacis që ka komentuar deputeti bosnjak Edmir Ramić, duke thënë përpjekjet për të lidhur statusin e Kosovës me Srpska në Bosnjë tregon se Beogradi nuk e respekton integritetin territorial të Bosnjës, por edhe se nuk ka ndashur në një argument që t'u jepet atyre kuptim me përfaqësimin e pikpamjeve të tyre. Dëmi që është bërë Bosnjë-Hercegovinës me abstenimin në votim në aplikimin e Kosovës në Këshillin e Evropës është definitiv, ka thënë lideri ultranacionalist i Republikës Srpska Milorad Dodik, derisa është shprehur se Bosnjë-Hercegovina për sa i përket edhe identitetit serb në të, nuk do ta njohë shtetin e Kosovës. Madje deklarimet si i ka quar dhe mëtej, pse duhet që Serbia ta respektojë integritetin territorial Bosnjë-Hercegovinës nëse Bosnjë-Hercegovina nuk ja respekton integritetin territorial Serbisë. Këtë deklarim e bëri në kontekstin e mlefit të ministrës së jashtëm të Serbisë Ivica Dačić,
pas abstenimit të votës së Bosnjë-Hercegovinës dhe aplikimit në Këshillin e Evropës, i cili bëri thirrje edhe që Bosnjë-Hercegovina të deklarohet rreth asaj, a e njohin apo jo Kosovën, kështu ndërhyu Dodik me përgjigjet negative. Ambasadori amerikan Christopher Hill shprehu pritjen se me 2 maj në Bruksel do të ketë diskutime intensive për bashkësinë e komunave me shumicë serbe, por që mendon se fundi kësaj çështje është afër. Ai tha se edhe pse ka tensione në ajër dhe ai ndjen se çështja është e rëndësishme dhe se do të shohim diçka të rëndësishme. I pyetur se me çfarë do të ishte i kënaqur Washingtoni në bisedime, Hill tha se do të ishte i kënaqur me formimin e asociacionit, datat që po caktoheshin, se e di se nuk do të ndodhë me 2 maj, por se beson do të ketë mirëkuptim në atë që duhet bërë. Sapo që është e situacionit të përfundojë, ne duhet të shohim përpara në aspektet e tjera të normalizimit, tha Hill. I pyetur për faktin se Serbia e sheh si shpërblim liberalizimin e vizave për Kosovën, Hill tha se liberalizimi i vizave është proces i veçantë, sikurse dhe kandidatura për antarësimin në Këshillin e Evropës, por e kuptom se serbët ndihen kështu. Ai tha se Serbia do të jetë antare Bashkimit Evropian. Asamblistët e komunës së Mitrovicës së Veriut me propozimin Aida Ferati Dolit kanë miratuar kërkesën për hapjen për qarkullimin të urës kryesore mbi lumin Ibër. Këto e ka konfirmuar kryesuesi i Kuvendit Komunal të Mitrovicës së Veriut, Nezhat Uglanin, siç njoftoi ai vendimi u mor me shumicë votash në Kuvendin Komunal. Menjëherë pasi kjo u bë ditur, lista serbe ka lëshuar kërcënime se nëse kjo ndodh do të ketë incidente. Një reagim të lëshuar nga kjo parti e kanë quajtur vendimin që u mor me shumicë serbe votash jo si legjitim, edhe në kundërshtim me marrëveshjet e arritura në Bruksel. Lista serbe donon ashtë për vendimin e kundërligjshëm dhe jo legjitim të shumicës të paligjshme dhe jo legjitime parlamentare të Mitrovicës së Veriut për hapjen e urës kryesore të qytetit për qarkullim motorik, gjë që shkel marrëveshjen e Brukselit dhe kërcënon drejt për drejt paqen në këtë zonë. Duam të paralajmërojmë se hapja e mundshme e urës padyshim që do të rezultojë me incidente në këtë zonë, gjë që duket që është edhe qëllimi i Prishtinës, thuhet në reagim. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë se nuk do të lejo krijimin e një forme të Republikës Serbske në veri të Kosovës. Këtë koment Kurti i bëri në një intervistë për median kroate Hina, në prag të një raundi të ri të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Në takimin e Kurtit me presidentin serb Aleksandar Vučić në Bruksel më 2 maj, do të prezantohet një draft i statusit të komunave në veri të Kosovës, që është një pikë kyçe negociatave. Kurti, i cili ndodhet në forumin ekonomik në qytetin grek të Delfi, tha se ende nuk e ka parë draftin për krijimin e asociacionit. Pala serbe e ka prioritet formimin e një bashkësie të komunave me shumicë serbe në veri të Kosovës, e cila është para par me marrëveshjen e Brukselit për normalizimin e marrëdhënieve nga viti 2013. Charles Kapshen, eksperti i Këshillit për marrëdhënie me jashtë me Shtetet e Bashkuara, ka deklaruar se tensionet në rajon pushtimi rus i Ukrainës dhe fokusi i administratës së Biden në sigurinë europiane janë kombinuar për të rritur ndjeshëm angazhimin të Washingtonit në Ballkan. Në një intervistë i theksoi se përdallimi prej administratës Trump tani SBA po punon më ngushtë me Bashkimin Evropian për të rritur ndikimin diplomatik në rajon. Kapshen u shpreh se SBA-ja ka qenë shumë aktive në lehtësimin e dialogut Kosovë-Serbi. Sa i përket njohjes, ai thotë se BE-ja do të qëndrojë vendosur dhe do të kërkojë që Serbia ta njohë Kosovën si parakusht për antarësimin në BE. Kjo sipas tij është politika e durë dhe mënyra më e mirë e BE-s për të ushtruar ndikim mbi Beogradin. Emisari Europian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajça ka njoftuar se është takuar me kryeministrin kosovar Albin Kurti gjatë vizitës tij në Greqi për të përgatitur në detaje për takimin e 2 maj në Bruksel. U takova me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti për të përgatitur në detaje për takimin e arsyeshëm të nivelit të lartë më 2 maj, i cili do të jetë një takim veçanërisht i rëndësishëm, ka shkruar Lajçak në Facebook. Lajçak po ashtu tha se javën e parë për mbylljen e vendet për të cilat Ballkani Perëndimor është në krye të agjendës. Në Vjen fola për normalizimin e marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë dhe ndikimin e tij në rajonin gjyre gjatë një paneli diskutimi në Universitetin Webster. Në Bruksel pata një nga shkëmbimet e mia të rregullta me socialdemokratët në Parlamentin Europian, të cilën ndjekin nga afër rajonin dhe rregullisht udhëtojnë dhe ndërveprojnë në Ballkan. Dhe mbylla javën time me diell në Greqi, ku mora pjesë në forumin ekonomik vjetor Delfi, në shtetin antik Delfi. Greqia si një fshinjë drejt për drejt i Ballkanit e njeh dhe e kupton mirë rajonin, dhe prandaj forumi i kushtoi vëmendje të veçantë të ardhmes europiane të rajonit. Ky ishte edhe fokusi i panelit tim këtë vit, ka shkruar Lajçak. Në kryetari i listës serbe Igor Simic ka thënë se hapja e urës mbi Ibër në Mitrovicë nuk është ide e mirë dhe se lista serbe nuk është kërcënuese kur thotë se hapja e urës do të çonte në konflikte. Kuvendi komunal i Mitrovicës së Veriut vendosi të premten të dërgojë një kërkesë autoriteteve për të lejuar lirinë e lëvizjes së veturave në urën kryesore në lumin Ibër, që lidh Mitrovicën e Veriut ndër të ngushtë, dhe lista serbe dënoi këtë kërkesë. Kur është fjala për urën e Mitrovicës, situata është e komplikuar, është mbrojtja e mburojës së mbijetesës së serbëve në Kosovë dhe Metohi. Nga viti 1999 deri më sot,
janë bërë mbi 1000 sulme të shqiptarëve kundër serbëve në atë vend. Liria e serbëve u pagua me gjak në atë urtë të Mitrovicës. Ajo hapje mund të ndodhë vetëm me marrveshjen e të gjithë serbëve. Askush nuk na e dha atë liri në një pjatë, ne të gjithë e paguam thasimit. I dërguari i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak ka konfirmuar se në takimin e radhës ndërmjet kryeministrit Albin Kurti dhe presidentit Aleksandar Vučić, që mbahet më 2 maj në Bruksel, do të prezantohet një draft status i parë i asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë, por gjasat që Kosova dhe Serbia të pajtohen për këto duket se janë minimale. Palet kanë kundërshtime dhe qëndrime diametralisht të kundërta. Megjithatë, takimi i 2 majit mes Kurti dhe Vučićit me praninë e emisarit të BE-s Miroslav Lajçak cilësohet të rëndësishëm. Për mua është e rëndësishme që më 2 maj të kemi një takim të planifikuar mes presidentit Vučić dhe kryeministrit Kurti në Bruksel, ku në agjendë të jetë fillimi i procesit të krijimit të këtij komuniteti. Do të prezantohet draft statusi i parë i saj, që është hapi i parë i detyrueshëm dhe i rëndësishëm, është shprehur Lajçak. Zhvillime dramatike të papritura raportojnë të kenë ndodhur në Hag. Recep Selimi duket se ka kërkuar që të zëvendësohet avokati i tij kryesor, pikërisht në kohën kur ka nisur gjykimi ndaj tij dhe 3 shkrerëve të tjerë të UÇK-s, që pa akuzohen për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Selimi ka kërkuar që avokati i tij të mos e përfaqësojë më në Hag, duke ndërprerë kontratën me të. Në vendimin e speciales thuhet se kjo gjë është bërë me një përshkrim të shkurtër të motivit të kërkesës së tij, por pa dhënë detaje specifike. Analisti i Europës Juglindore dhe Ballkanit Perëndimor nga Instituti i Europës së Re, Jakub Bielamovic, ka thënë për Serbinë dhe ndërmjetësuesit si i dërguar i posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë Miroslav Lajçak, ku nuk ka kohë ideale për të hapur rrugën mbi lumin Ibër. NATO duhet të miratojë kërkesën për hapjen e urës së Ibrit dhe ta zbatojë atë që të mundsoj lëvizjen e lirë për qytetarët, ka thënë ai. Për Serbinë, paqëtuesit si Miroslav Lajçak dhe Bashk nuk do të ketë kurrë një moment të mirë. Sipas tij, dy komunitetet kanë të drejtë të lëvizin lirshëm. Katër urat të tjera janë në funksion, të dy komunitetet kanë të drejtë të lëvizin lirshëm dhe duhet të bashkojnë dhe jo të tjetërsojnë, ka shkruar ai në Twitter. Diplomatët amerikanë mbështesin me forcë asociacionin e komunave me shumicë serbe, të cilën e jeshesin si një instrument për veçqeverisjen serbe. Amerikanët gjithashtu kanë ringjallur një bashkëpunim ushtarak që kanë siguruar një sasi të madhe fondesh përmes bankave multilaterale evropiane të zhvillimit. Ankesat për korrupsion në Serbi janë të pakta. Ky qetësim nuk ka dhënë ndonjë rezultat pozitiv, shkruan analisti amerikan Daniel Server. Por ndërkontarët që po i pengojnë evropianët, kryeministri hungarez Orban vepron si një mbrojtës i Vučićit dhe i Dodikut, duke parandaluar sanksione ndaj të dyve. Franca dhe Holanda kanë vënë frenë në perspektivat e zgjerimit të Maqedonisë, Shqipërinë dhe Bosnjën. 5 vendet anëtare të BE-s nuk e kanë njohur Kosovën, po pengojnë çdo konsensus të vërtetë në favor të saj. Sipas Server, SBA-ja dhe BE-ja po të shtojnë në Ballkan. Ato do të ndryshojnë drejtim. Analiza e tyre bazës është e gabuar. Ata mbështeten te Serbia si shteti kyç në rajon për të siguruar stabilitet në bashkëpunim me Kroacinë dhe Shqipërinë. Ajo dëshiron të qeverisë të gjithë serbët në rajon. Kroacia dhe Shqipëria kanë ambicie më të ulët, por ato po shkojnë në të njëjtin drejtim. Duan të kontrollojnë bashkëqytetarët e tyre në Bosnjë dhe Kosovën fqinje, përfundon analizën e tij Server. Nga kjo e hënë nuk do të funksionojnë 9 gjykata të shkallës së parë në rrethe dhe 9 prokurorit bashkëngjitur këtyre rrethave gjyqësore. Ky është plani që vjen në zbatim në kuadër të fazës së dytë të implementimit të hartës së re gjyqësore. Gjykata e shkallës së parë organizohen nga sot, do të mbeten vetëm 13 gjykata nga 22 të tilla. Gjykata e shkallës së parë që mbyllen janë në Tropoj, Mat, Kurbin, Kruj, Puk, Lushnje, Kavaj, Përmet dhe Pogradec. Së bashku me to pushojnë së ekzistuari dhe prokurorit përkatëse të këtyre rrethave gjyqësore. Pas kësaj faze, dosjet e gjykatës së Tropojës transferohen në Kukës, të Matit në Dibër, të Kurbinit në Lesh, të Pukës në Shkodër, të Krujës në Tiranë, të Kavajës në gjykatën e Durrësit, të Lushnjës në Fier, të Përmetit në Gjirokastër dhe të Pogradecit në Korç. Faza e parë u aplikua në muajin shkurt, kur nga 6 apele që ishin në të gjithë vendin, u vendosën reduktim në një apel kombëtar. Në këtë mënyrë u shkrin gjykatat e apelit në Shkodër, Vlorë, Durrës, Korç dhe Gjirokastër, duke bërë që të gjitha dosjet të transferohen në Tiranë. Faza e tretë do të hyjë në fuqi më një korrik të këtij viti, kur parashikohet reduktimi i të gjitha gjykatave administrative në dy, një në Tiranë dhe një në Lushnjë. Harta e re do të funksionojë me 16 gjykata në total, 13 të shkallës së parë, një gjykatë apeli dhe dy gjykata administrative. KLG shkriu 18 gjykata, duke reduktuar gjykatat e apelit në një të vetme në Tiranë, nga 5 gjykata administrative do të jenë në vetëm 2, në kryeqytet dhe në Lushnjë, ndërsa nga 22 që ishin, me hartën e re nga kjo e hënë do të jenë vetëm 13 gjykata të shkallës së parë. Pas krizës nga pandemia dhe lufta Rusi-Ukrainë, si dhe nga mungesa e lartë e fuqisë punëtore dhe rritja e vazhdueshme pagës minimale, pa përmirësuar produktivitetin, ata po humbasin konkurueshmërinë.
Për shoqatat e biznesit rritja e Kosove të të gjithë prodhuesit vendes dhe shtimi i fluksit të importeve në treg janë alarmante për falimentim dhe pasiguri ekonomike. Në ndim të prodhuesve të goditur nga rritja e Kosove, Qeveria dhe Ministria e Financave dhe Ekonomisë parashikojnë të miratojnë garancinë e katër sovrane për sektorin fason, por në të kaluar instrumenti i ndihmës shoqërore dhe garancisë sovrane për të mbrojtur biznesin nga efektet negative të pandemisë nuk rezultoi efikas. Garancia e parë sovrane me vlerë 11 miliard lek, e miratuar në 2020-ën kishte si qëllim stimulimin e huadhënies për pagat e punonjësve të bizneseve që u prekën nga COVID-19. Shteti merrte përsipër garantimin 100% të principalit të huave. Norma interesit në fillim u vendos deri në 2.85%, por më pas u hoq dhe pagesat e interesave u morën përsipër nga shteti. Huaja përfshinte një periudhë grace deri në 3 muaj. Ndërsa garancia e dytë sovrane me vlerë 15 miliard lek, e miratuar në maj të 2020-s, rezultoi shumë pak e suksesshme pasi shteti hynte garant për 60% të principalit të huaz, ndërsa 40% u mbulua nga bankat. Qëllimi i huadhënies ishte investime, likuida apo kapital qarkullues. Kredia me garancinë e dytë sovrane kishte normë interesi deri në 5%, e cila u vlerësua shumë e lartë nga sipërmarrjet. Garancia e tretë sovrane me vlerë 3 miliard lek, me ndihmë të importuesve të mallrave ushqimore miratuar vitin e kaluar, sipas të dhënave të MFE, rezulton se është shfrytzuar vetëm 13% e fondit nga buxheti. Analisti amerikan Daniel Serber thot se teksa amerikanët dhe europianët vazhdojnë të deklarojnë se Serbia po shkon drejt perëndimit, në realitet Aleksandar Vučić më në fund e ka kthyer vendin e tij drejt lindjes. Që bota serbe të bëhet realitet, Beogradi duhet të shpresojë në një fitore ruse në Ukrainë. Kjo do të krijonte precedentin e nevojave të Vučić për aneksimin e pjesëve të Kosovës dhe Bosnjës. Ai gjithashtu do të ketë nevojë që Kina të sigurojë fondet e nevojshme për Serbinë e Madhe. Vučić nuk ka nevojë të aneksojë Malin e Zi. Ai vetëm duhet të rimartohet për të rivendosur bashkimin shtetëror të Serbisë dhe Malit të Zi që ekzistonte në vitet 2003-2006, ose mund të bashkëpunojë me më shumë marrëveshje dypalëshe që janë në prag të shkrirjes. Sipas Server, Vučić e di se amerikanët dhe europianët nuk do të pranojnë de jure Serbinë e Madhe, por ai shpreson se ata do të mësojnë të jetojnë de facto me një Serbi të Madhe. Nga ana tjetër, sipas tij, ata janë treguar të butë. Washingtoni është përpjekur të injorojë Dodikun dhe të qetësojë Vučićin. Sipas akademikut serb Dušan Teodorović, Serbisë është duke i kushtuar çdo minutë Kosova me Aleksandar Vučićin si president të saj. Sipas tij, edhe Vučić e di se Serbia e ka humbur Kosovën në vitin 1999, shkruan Danas. Teodorović ka thënë për mediumin serb se pasojat e vendimeve të njëanshme të presidentit serb vren kudo, përfshirë tensionet e vazhdueshme me Kosovën dhe për çështjet të tjera që ndërlidhen edhe me qeverisjen e brendshme në Serbi. Edhe situata aktuale në Kosovë është padyshim si rezultati i vendimeve të njëanshme të një njeriu narcizoid dhe arrogant që për arsye të panjohura për mua i ka caktuar vetes një rol mesianik, ka thënë Teodorović. Historiani Florian Biber ka thënë se nuk sheh që Serbia nën qeverisin e presidentit Aleksandar Vučić po ecën në drejtim të stabilizimit të marrëdhënieve me fqinjët. Ai tha se si xhupa me votën e Serbisë kundër Kosovës në Këshillin e Evropës, fjalët e tij për normalizim të marrëdhënieve janë të pasinqerta. Nuk shoh se Serbia nën qeverinë e presidentit Vučić po ecën në drejtim të stabilizimit të marrëdhënieve me fqinjët. Përpjekjet për të përmirësuar marrëdhëniet me Kosovën janë të pasinqerta, siç e pam nga reagimet shumë agresive ndaj kandidaturës së Kosovës pranë të arsim në Këshillin e Evropës, një hap që do të ishte plotësisht në përputhje me marrëveshjen e Orit, të cilën Serbia e gjoja premtoi se do ta zbatonte, ka thënë Biber në një intervistë për Danas. Siç thon ai, unë do ta cilësoja situatën në rajon si të paqëndrueshme. Marrëdhëniet janë të tensionuara veçanërisht në Bosnjë dhe Hercegovinë në nivel të brendshëm, si dhe ndërmjet Serbisë dhe Kosovës. Bashkimi Evropian nuk është në gjendje të jetë motori i vërtetë transformimit dhe të ofrojë një rrugë të besueshme drejt antarësimit, tekson Biber, i cili është edhe profesor në Universitetin e Grazit. Po ashtu thot Biber, mënyra se si Serbia u përball me disa aspekte të skaluara së saj në vitin 2000, kryesisht ndjek linjën dhe logjikën e Slobodan Miloševićit, duke mohuar krimet e luftës. I pyetur nëse Vučić ka mundësi realiste dhe dëshirë politike për të udhëhequr rajonin drejt normalizimit apo i shkon për shtat destabilizimi i Ballkanit, Florian Biber u shpreh. Unë mendoj se ai ka nevojë për stabilitet, por edhe për paqëndrueshmëri në të njëjtën kohë. Atij duhet të jetë edhe piroman me qëllim për të mbajtur të ndezur situatën e tensionit, por njëkohësisht edhe zjarr figës për t'ia ushitur veten si të tillë partnerëve perëndimor.
Nenad Çanak, politikani nga Vojvodina, ka deklaruar se armiqësia mes serbëve dhe shqiptarëve nuk është asgjë krahasuar me armiqësitë mes francezëve dhe gjermanëve. Në këto kushte ai latën nuk kuptohet se ka armiqësi më të mëdha që kanë marrë zgjidhje se kjo e Kosovë-Serbi. Historia e luftrave mes Francës dhe Gjermanisë ka zgjatur me shekur për gjatë historisë. Ka pasur miliona viktima nga të dyja palët. Vetëm një dy dekada pas luftës së dytë botërore u krijua Bashkimi Evropian si baza e një elementi të paqes së prerëshme në tokën e Evropës, i krijuar mes dy vendeve si një shtyllë kurrizore, deklaroi Çanak, duke shtuar. Për shembull, në Serbi, kur flet me qytetarë që janë të përfshirë në politikë, në 99% të rasteve do të thonë: "Shqiptarët janë kështu e ashtu", por kur i pyet nëse njohin shqiptar dhe a kanë pasur kontakte me ta, do të thonë: "Jo, nuk kam njohur kurrë, por di që janë popull shumë i ndershëm në biznes, mund të bazohesh te fjala e tyre. Kur do japin fjalën janë shumë të besueshëm." E kështu me radhë. Njerëzit janë shumë, i kanë shumë të qarta këto stereotipe pozitive për popullin shqiptar. Por nga ana tjetër, për shkak të kësaj propagande masive që po zgjat për dekada, kuptojnë që shqiptarët janë armiqtë të serbëve dhe armiqtë çdo gjëje në lidhje me Serbinë. Të gjitha këto janë helme të politikës së përditshme që mund të pastrohet brenda një brezi nëse fillon të merresh me këtë. Shumë njerëz po vinë për vizita e si turistë edhe në Shqipëri, deklaroi Çanak. Kryetari i Partisë Popullore Serbe Vuk Jeremić ka vlerësuar se procedura për antarësimin e Kosovës në Kombet e Bashkuara do të fillojë nëse presidenti Serbisë Aleksandar Vučić nuk shkon në seancën e Këshillit të Sigurimeve të OKB-s dhe nuk thotë se Serbia është kundër. Ai ka deklaruar për portalin serb nova.rs se procedura do të fillojë nëse Vučić nuk i fton anëtarët të Këshillit të Sigurimit, përfshir Rusinë dhe Kinën, të votojnë kundër. Vučić nuk ka pse t'i thotë askujt turp të kesh, por thjesht të përdor një gjuhë të civilizuar për të thënë se Serbia është kundër antarësimit të Kosovës në UKB, ka thënë Jeremić. Sipas tij, Kosova nuk është shtet dhe nuk do të bëhet nëse nuk zbatohet plani franko-gjerman, sepse Kosova ende nuk është antare UKB-s. Ai ka akuzuar Vučićin se ka gënjur dhe nuk e ka pranuar marrëveshjen franko-gjermane, por vetëm konceptin, dhe ka shtuar se sipas këtij plani Kosova është shteti i pavarur fqin me Serbinë. Marrëveshja u publikuar në faqen e internetit të Komisionit Europian, zëvendës presidenti të cilit Josep Borrell ka thënë më 27 shkurt se plani është dakorduar, dhe Vučić atë mbrëmje nuk tha se nuk e pranoi atë plan, por shikonte në tokë dhe thoshte se e ka të vështirë, ka thënë Jeremić. Sipas fjalëve të tij, Vučić ka pranuar edhe marrëveshjen dhe zbatimin e saj, dhe kjo është e padiskutueshme. Ai ka deklaruar se tashmë ka filluar zbatimi i planit franko-gjerman dhe se dy pikat e para të zbatimit të planit tashmë janë zbatuar. Vučić tashmë e ka marrë malin e zi. Ai ka përdorur mjetet të zgjuara hibride me mbështetjen ruse për të zgjedhur një president të ri. Jakov Milatović pretendon se është pro-BE-s, por është më shumë se i dhën pas Serbisë. Kisha serbe, partit politike pro-serbe dhe një mobilizim populist kundër korrupsionit rrëzuan Milo Djukanovićin nga detyra. Në zgjedhjet e ardhshme parlamentare të 11 qershorit, partia e presidentit të sapo zgjedhur do të fitojë një shumicë pro-serbe. Kështu ka deklaruar analisti amerikan Daniel Server, duke shtuar gjithashtu se Mali i Zi është antar i NATO-s. Serbia pretendon status ushtarakisht neutral. Kjo duhet të jetë e mjaftueshme për të parandaluar një aneksim të mundshëm, por gjithashtu e dobson aleancën duke sjellë në mesin e saj një tjetër djalë plank prishës si Ungaria, shkruan Server. Mëtej ai shpreh se nuk është rastësi që në të njëjtën kohë po bëhen përpjekje në tre shtete për të hequr serbët nga qeveritë serbe. Presidenti Vučić aspiron votën serbe, do me thënë një shtet për të gjithë serbët, i cili përfshin dhe teritor në vendet fqinje. Kjo është Serbia e madhe, qëllimi Miloševićit me një emër tjetër. Në Bosnia i thjesht duhet të lejoj Dodik të bëj gjën e tij. Në Kosova i është duke shfrytëzuar hezitimin e kryeministrit Kurti për të filluar negociatat për një mekanizëm vetë qeverisës për serbët në Kosovë. Në Maltë të Zi, si pas Daniel Server, zgjedhjet sollën atë që donte Vučić.